Kinemaja botërore ka kthyer kokën nga regjizorja e njohur shqiptare e filmit për fëmijë. Arti i Xhamfi Zekekos është futur në programin e retrospektivës së filmit shqiptar në festivalin Cinema Duril 2016 në Paris, që do të mbahet nga 18 deri më 27 mars. Ndërkohë, regjizori Mevlan Shanaj po bën një dokumentar për jetën dhe veprën e Xhamfi Zekekos. Kam më se 2-3 vjet që pasi realizova disa dokumentar me figura artistike si për Vanjush Furxhiun apo Ndrek Lucën, ishte piketuar dhe po më vinte në mend të dëshira për të paraqitur dhe Xhamfi Zekekon si një figur unikale e ekranit. Xhamfi Zekekon është ndër pionerët, ndër 5 pionerët e para të kinemas shqiptare. Shanaj pohon për Report TV sepse kritikve europian të filmit po u bën përshtypje gjithnjë më shumë puna dhe arti regjizore së njohur shqiptare. Figura e saj artistike imponuese, provokuese dhe për çdo kinast, për çdo profesionist është një pikë e kërkuar, e respektuar. Un kam besim se kudo që të shkojë filmi i Xhamfi Zekekos, do të ndërtrokitet. Është ajo që më bën tashmë obligimin tim që i quajtur koha e pelikulës, sepse pelikula në Shqipëri fillon me Xhamfi Zekekon dhe me ikën e saj u mbyll, më bën këtë dëshirë për Xhamfi Zekekon që t'i jap për masat që i takojnë. Xhamfi Zekeko, dhurat, është një regjizore botërore.